Ngrite pak ta shohim, po. Çka është kjo? Bazuka. Kjo është aparati me cilin unë funksionoj, një prej dy tyre, nga një objektiv 600 mm lens, për shkak të Ngrite pak ta shohim, po. Ngraja, Ngraj. Ngraj, Ngraj. she, shefe. Më erë duket? Shumë. Edhe është i kamufluar për shkak të natyrës punës. Për shkak të natyrës punës, po, se kofsht kanë frikë të tmerrshme prej njeriut, dorë zemër kem bo shumë krime ndaj botës shtazore gjithandej, dikun më pak, dikun më shumë, por që për qenë realist, tash e kemi një situatë krejt tjetër, se duke postu ne fotograf të jetës egër, dikush më shumë, dikush më pak, është një vërtesim më i gjatë sepse nuk e kanë ditë rëndësinë e kafshëve në ekosisteme. On s'kan pas informacione pak e hiq. Këtë problem e kemi pas krejt ne që gjyshi ton, ku di unë, axhallar të dajt të këto na kanë transferu gjithmonë informacione të gabushme për kafshët. Edhe këtu është problemi që ne i kemi pas gjithmonë si predator të rrezikshëm, ku di unë e kështu me radhë, por që nuk ka qenë e vërtet, sepse ka një rol Kemi kriju murin mbrojtës ndaj tyre. Absolutisht. E për me fol për rolin e tyre, na duhet një emision special. Po.